Ndëshkimet e policisë rrugore në qytetin e Lezhës janë kthyer në shqetësim për një pjesë të qytetarëve, ata i cilësojnë të padrejta masat e marra nga patrullat e policisë dhe një prej tyre është rasti i Aleksandër Gjinit. Ai ka parkuar automjetin në një prej vendeve të përcaktuara nga bashkia, si parkim publik për automjetet, por është ndëshkuar me 2000 lekë të reja xhob. Po stabilis kam parkuar makinën sepse nuk është ndalim qendrimi, siç e shihni edhe vetë. Makina nuk ka lëviz, policia vjen këtu thotë shko anko. Po, unë të ankohen për derisa bashkia ka vu tabelen aty, unë jam mrena regullave. Nuk e di sepse ato venusin gjobën këtu. Makina tjera ka, janë të parku me gabim, nuk më intereson ajo, mu më intereson makina jeme që është në parking. Aji duhet më shpjegoj mu pse vendoset kjo gjobë kur tabela është vendosën aty. Kjo tabele vendosur në rrugën pranë katedrales në qytetin e Lezhës tregon se lejohet parkimi automjeteve, por kjo me sa duket nuk ka një domethënie për policinë që ka marrë masa ndëshkuese për parkim të gabuar. Gjini bën të ditur se do të ndjek të gjitha procedurat ligjore për të vërtetuar se ndeti është bërë një padrejtësi. Ky nuk është rasti i parë i denoncimit nga qytetarët, por nuk ka patur asnjë reagim nga ana e policisë së Lezhës.